Atentatorja zemvllasit Murat Jashar, i cili ishte personi kryesor i Syrit të Popullit, organizatës që kishte planifikuar të merrej me vrasje politike, del se ka qenë i vetdijshëm për aktivitetin e tij ilegal. Një video të re ekskluzive të siguruar nga Tribuna Channel, Murat Jashari dëgjohet duke folur sikur tër fati i popullit shqiptar të ishte në dorën e tij. Do të jem në këtë çare kryesie inicuese deri në kuvend. Mas kuvendit, unë jam te prizon. Që në 2100 me shok punoj në mënirë ilegale që të arrihet atë që nuk është arrit gjatë luftës. Apo gjatë luftërëve shqirimtare. Dhe kjo forcë do të akmirët. Dhe të gjithë atyre që kanë bërë trafi. Komtare. Për lëvizjen për i bashkim kombëtar të cilës edhe i përkiste Murat Jashari dëgjohet duke thënë se sa më shpejt që mbahet kuvendi zgjedhori saj, aq më mirë është. Për LPRK-n, sa më shpejt, aq më mirë të mbahet kuvendi zgjedhori. Dhe të zgjedhen njerës, shqiptar e shqiptare në udhëhecit të LPRK-s të shkolluar, intelektual, adhëtar të mirëfill. Kisha propozuar që sekretare të jetë një sokolesh shqiptare, që ditë të komunikojë dhe me faktorin ndërkombëtar. Tribuna Channel ka siguruar edhe një video tjetër ku shihen se si njerëzit e lëvizës për i bashkim kombëtar i kanë zgjedhur delegatët e tyre. Tani nuk kemi të drejtë ne si gjenerat në qytetet dhe toka shqiptare me nuk u finë. Na dënojnë gjenerata që vinë brapa. Unë prej asen toke shqiptare që vinë në qytete Kumanov, Shkop, Ohër, Manastir, Presp, Prilep, Deles, e ndjith pelagonin, s'kemi të drejt nojnë kofi. Do të nojnë kofi, generata që avin, që këto vende të popullon me shumis shqiptarash. Pas arrestimit të Murat Jasharit, lëvizja për i bashkim kombëtar, mësohet se është përqarë dhe ndarë në dy grupe. Në besfirsa, azemron.